Një raport i Komisionit Europian e rendit Shqipërinë në vendet e para në Ballkan sa i takon rritjes ekonomike. Shifrat e prezantuara janë shumë afër performancës ekonomike të 10 vendeve të para të Bashkimit Europian, ndërkohë biznesi gjerman shton investimet në Shqipëri. Shqipëria dhe Kosova do të kenë vetëm një sportel kontrolli kufitar gjatë sezonit të verës. Marrëveshja u nënshkrua nga ministrat Basha dhe Rexhepi në Murriqan. Ndërkohë mijëra makina me turistë e biznesmen shkojnë çdo ditë tunelin e Thirrës. Parlamenti Europian kërkon nga qeveria dhe opozita të zgjidhin vetë ngërçim politik në përputhje me kushtetutën e vendit. Në deklaratë thuhet se opozita duhet të qëndrojë në parlament dhe të bashkëpunojë me qeverinë për kryerjen e një reforme për zgjedhjet e ardhshme. Franca mbështet pa rezerva procesin integrues të Shqipërisë, qëndrim që bazohet në reformat politike, ekonomike dhe ushtarake të qeverisë shqiptare. Garancia për këtë u mor në Paris gjatë takimeve të ministrit Imami me homologun e tij francez. Zvicra bën surprizën e parë në botror duke mundur Spanjën në ndeshjen e saj debutuese, rezultati që më pak pritej. Në takimin tjetër të ditës, Kili ka mundur me rezultat të ngushtë Hondurasin, ndërsa në mbrëmje Afrika e Jugut do të përballet me Uruguay. Franca është përfshirë nga një mund t'i keq me shira dhe përmbytje që kanë shkaktuar dhjetra të vdekur dhe të shtukur. Ushtria dhe emergjenca civile janë angazhuar për t'u ardhur në ndihmë banorëve të zonave të dëmtuara. Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan për të njohur me zhvillimet kryesore të kësaj mërkure të 16 qershorit. Klima pozitive e krijuar për biznesin vendas dhe të huaj, ulja e shpenzimeve në administrat, rritja e të ardhurave buxhetore, e mëtutje ulja e taksave dhe të tjerë tregues të rëndësishëm të zhvillimit makro dhe mikroekonomik të vendit kanë bërë që Shqipëria të renditet shumë pranë 10 vendeve të tjera të Bashkimit Europian në një raport më të fundit të Komisionit Europian, i cili në fokusin e tij ka patur zhvillimin ekonomik të vendeve të Ballkanit në 2 vitet e fundit. Për kryeministrin Sali Berisha, rezultatet e raportit Komisionit Europian janë përgjigjja më e mirë për të gjithë ata që në mënyrë të qëllimshme e nxjerrin realitetin ekonomik të vendit. Shqipëria renditet shumë pranë performancës së 10 vendeve të para të Bashkimit Europian për nga zhvillimi ekonomik. Një konkluzion frut e raportit të Drejtorisë Përgjithshme të Çështjeve Ekonomike dhe Financave në Komisionin Europian, i cili i referoi të dhënave ekonomike kryesisht të 2 viteve të fundit për gjithë rajonin. Kryeministri Sali Berisha lexoi gjatë mbledhjes së qeverisë pjesë nga raporti, që vlerëson dukshëm ekonominë shqiptare, nxitse për investimet e huaja, për politikë monetare stabël apo rritje të ndjeshme të ardhurave buxhetore. Në Shqipëri, në bazë të rritjes ekonomike, kanë qëndruar investimet e mëdha. Në Shqipëri, thot raporti, kontributi i industrisë dhe i ndërtimit ishte 40%, kundrejt vetëm 20% në vendin tjetër të dytë. Vetëm në vitin 2009, Shqipëria ja doli së bashku me Serbinë në këtë rast të tërheqë investime 10% të prodhimit të brendshëm. Vetëm Shqipëria dhe Malizi thot mbeten tërheqëse për investimet e huaja. Citohet leku në Komisionin e Bashkimit Europian. Natyrisht jo ato që shpërndashin këtu para kryeministrisë, po ato që janë për qytetarët. Mbeti relativisht stabil. Të ardhurat buxhetore u rritën thot në mënyrë të ndjeshme në Shqipëri dhe Malnezi, por Shqipëria gjithnjë në krye. Prandaj rritën rrogat dhe pensionet. Në rajon, vetëm Shqipëria, shpëtove Ridvan, edhe Fullani shpëtoi. Vetëm Shqipëria, thot, pati këtë vlerë të kursimeve të brendshme një lloj si vendet e zhvilluara. Të gjitha këto zhvillime sollën këtë strukturë të Komisionit Europian një konkluzion të rëndësishëm për Shqipërinë, ku krahasimi nuk bëhet më me rajonin, por me vendet e Unionit. Kryeministri i shtoi këtij vlerësimi dhe akuzën për mosnjohje të qëllimshme të këtij realiteti nga ata që i cilësoi prodhues të një sage mashtrimesh të panumërta mbi krizë ekonomike. Shqipëria, thot raporti, ka bërë një progres të rëndësishëm dhe ka arritur shumë afër performancës së 10-shës së Bashkimit Europian. Këto janë frutet e një kursi të thellë reformash, të vlerësuar në raport me lirinë ekonomike. Shqipëria e para
Pastaj Turqia dhe Maqedonia cilësohen si vende në vend të mirë, si ekonomi moderueshëm të lira, ndërsa të tjerët në rajon mostly unfree, më shumti jo të lira. Liria funksionon në këtë vend, se ishte vote e lirë. Ky raport i jep përgjigjen më të shkëlqyer atyre që ndjellin nga mëngjesi gjë në darkë, krizë dhe zi. Për kryetarin e qeverisë, të gjitha këto zhvillime pozitive vijnë për shkak të mbështetjes së tyre në shtylla solide, siç janë investimet të mëdha publike apo taksat e ulta. Sot nuk vihet sa duhet theksi, por jam i bindur se shumë shpejt do të dalë në dritë dhe faktori i dytë po kaq madhor. Dhe kjo janë taksat e ulta, dogma marksiste, se rritja e tatimit mbi fitimin godet borgjezin është përmbys në mënyrë përfundimtare. Kryeministri përmendi si faktor po aq të rëndësishëm dhe reduktimin e peshës financiare me gati 2 fish të administratës publike mbi sektorin privat. Mbledhja e radhës së qeverisë mori vendim për të paktën 28 çështje të rëndësishme, ndërto projekt ligji i ri për policinë gjyqësore, kërkesë e Bashkimit Europian, një bashkëpunim mes Policisë së Shtetit, Prokurorisë dhe Ministrisë së Drejtësisë. Ndërkohë, investitorët gjerman po shohin Shqipërinë si një vend që gjithnjë më shumë paraqet karakteristika tërheqëse për të derdhur kapitalet e tyre. Madje në këtë vend vjen re shumë kompani prestigjioze që po investojnë në Shqipëri duke patur parasysh rezultatet e mira të qeverisë shqiptare në luftën kundër krimit dhe korrupsionit, por edhe tregues të tjerë të klimës së mirë të biznesit. Vite më parë, imazhi i keq i një vendi të vogël si Shqipëria, që konsiderohej si mishërimi i korrupsionit dhe mungesës së ligjit, friksonte biznesmenët serioz. Por sot ky ka ndryshuar rrënjësisht, sipas të përditshmes prestigjioze gjermane, Frankfurter Allgemeine Zeitung. Vitet e fundit, cilësia dhe numri i biznesmenëve gjerman që po kërkojnë të investojnë në Shqipëri është rritur. Firmat gjermane janë të preferuara në Shqipëri, cilësia produkteve të tyre vlerësohet dhe kompetenca e tyre admirohet, thot eksperti i ekonomisë Pedrit Malaj. Lista e investitorëve gjerman përfshin sot emra të njohur. Një grup ndërtimor bavarez planifikon të investojë në afërsitë e aeroportit të Tiranës, një qendër me kombinim banesash dhe një kosto prej 140 milion euro, e cila do shërbejë si qendër logjistike që do mbulojë të gjithë rajonin evropian në juglindor, nga Maqedonia e Malizi e deri në Serbinë Jugore. Rajoni është në qendër të vëmendjes nga menaxherët e portit më të madh të Shqipërisë, ati të Durrësit, i cili konsultohet nga Hamburger Hafen Consulting. Këtu ka lindur dhe investimi i ri gjerman nga Steve Doring, kompani gjermano-shqiptare e cila nga dhjetori i vitit 2009 ofron shërbimet e ngarkim-shkarkimit për anijet e mallrave. Një tjetër kompani gjermane ka në plan ndërtimin e një qendre distribucioni në vendin ton, e cila do operojë në shkallë rajonale. Në këtë rritje të interesit të investitorëve gjerman, kanë pasur ndikime dhe hapat përpara drejt integrimit europian të Shqipërisë. Qeveria shqiptare ka realizuar reforma të rëndësishme dhe ka ngritur institucione shtetërore, të cilat sa vini rrisin besimin e investitorëve, besim që është përforcuar dhe nga antarësimi i vendit në NATO. Pas nuk mbeten as përparimet e dukshme në luftën kundër korrupsionit dhe padit gjyqësorin dhe politikanëve dhe zyrtarëve konfirmojnë gatishmërinë e kryeministrit Berisha për t'i dhënë fund kulturës së imunitetit. E rëndësishme për investitorët është edhe që Shqipëria i ka rezistuar krizës financiare dhe ekonomike. Krahas Polonisë, Shqipëria është i vetmi vend që 2009-ën krizën e madhe financiare botërore e kaloi me një rritje ekonomike prej 3.5%. Prognoza ekonomike për vitet që na presin është pozitive. Ndërkohë, Shqipëria dhe Kosova kanë vendosur të kenë vetëm një sportel kontrolli kufitar për gjatë sezonit turistik, duke reduktuar në mënyrë të ndjeshme radhët e gjata që vijnë re gjatë verës, pikërisht në dogan. Për këtë arsye, ministrat e brendshëm respektiv të Shqipërisë dhe të Kosovës, Basha Rexhepi, kanë nënshkruar një memorandum të përbashkët patrullimi policor në pikën kufitare të kalimit në Morin. Policia shqiptare dhe ajo e Kosovës nënshkruan të parën memorandum të patrullimit përbashkët policor në pikat e kalimit kufitar që ndajnë dy vendet. Kjo marrëveshje në mënyrë simbolike u nënshkrua nga dy ministrat e brendshëm, ai shqiptar dhe kosovar në pikën kufitare të Morinit, vetëm pak kilometra larg Kukësit. Ministri Basha e konsideron këtë marrëveshje si një lehtësim më shumë në kalimin e kufirit gjatë sezonit turistik, si dhe një siguri më shumë për të gjithë ata pushues nga Kosova që do të kalojnë pushimet e verës në Bregdetin shqiptar. Kjo marrëveshje dhe implementimi, zbatimi i saj do të bëjnë të mundur rritjen e cilësisë së shërbimit ndaj qytetarëve, radh parë duke ofruar shpeshtësi dhe cilësi më të lartë nga efektivat e përfshirë, që janë efektivat e policisë së shtetit dhe policisë të Kosovës,
duke ofruar nëpërmjet shpeshtësisë një kontroll më të mirë të sigurisë rrugore dhe një ulje sa më të madhe të rrezikut në trafikun rrugor, por edhe duke i ofruar gjithë qytetarëve, përveç sigurisë, edhe një shërbim sa më cilësor, sa më mikpritës dhe sa më orientues gjatë qëndrimit dhe lëvizjes tyre në akset kombëtare rrugore të Republikës Shqipërisë. Ministri i Kosovës Bayram Rexhepi tha se lehtësirat që krijohen në lëvizjen e lirë të shtetasve kosovar do të ndikojnë dhe në integrimin e dy vendeve tona. Kjo rrugë është e standardeve të larta, po edhe vetë kom provu i ka disa kthesa të cilat mund të paraqesin rrezik nëse nuk i adaptohen kushteve të rrugës, prandaj si tha edhe ministri do të ketë më pak arsye që të ankohen të gjitha ata që udhtojnë për Bregdet. Na e dim edhe më herët që kosovarët kanë pas një privilegj nga institucionet më të larta shtetërore që mos të ndalohen pa bën ndonjë delikt në komunikacion dhe nganjëherë kjo edhe është keq përdor nga qytetarët tonë. Gjatë verës do të ketë vetëm një pikë kontrolli në kufi. Për shtetasit shqiptar, kontrolli do të kryhet në pikën e Vermicës, në Kosovë, ndërsa për kosovarët në Morin. Kufiri kalohet me çdo mjet identifikimi. Gjatë vitit të kaluar, afro 500.000 kosovar kaluan pushimet në ujërat e detit Adriatik dhe Jon. Një dimension të ri marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Kosovës i ka dhënë edhe funksionimi i autostradës Durrës-Kukës. Çdo ditë 12.000 automjete përshkojnë tunelin e Thirrës, duke i dhënë një shtytje jo vetëm turizmit, por edhe marrëdhënieve ekonomike midis të dy vendeve. I hapur vetëm para pak kohësh, tuneli jugor i Kalimashit, pjesë e autostradës Durrës-Kukës, vazhdon të pres me mira qytetarë turistë të cilët vizitojnë vendin ton. Infrastrukturë, ndriçim, sinjalistike, parametre të lartë sigurie. Është kjo pamja e ditëve të sotme të projektit më të madh të infrastrukturës rrugore në Shqipëri. Një pjesë e pandashme tashmë me turizmin. Autostrada Durrës-Kukës përshkohet nga rreth 12.000 automjete në ditë normale, shifër e cila ka kaluar të gjitha parashikimet. Edhe pse pjesa më e madhe e tyre janë qytetarë kosovar, nuk mungojnë dhe itinerarët për arsye të ndryshme biznesi. Po normalisht që po na ka shkurtuar shumë sepse në rrugë bësh 6 orë kurse ne bëjmë 2 orë në Tiranë. Për fqinjët tanë kosovar, autostrada e kombit mbetet mrekullia e cila u kthye në realitet, jo vetëm për ta, por për të gjithë shqiptarët. Rruga fenomenal. Rruga mrekullueshme. Çdo kosto falet. Më pëlqen shumë, vi çdo vit, është shumë mirë, çdo gjë në vet. Kjo është një mrekulli, falë Sali Berishës, edhe këtë edhe populli i Kosovës edhe ai i Shqipërisë duhet t'i ngrej një lapidar shumë të madh atij. Është për mua vepra prej kohës Skënderbeu deri sot më e madhe që ka bën populli shqiptar. Prej vitit 93 kaloi pushime në Shqipëri, vendi mrekullueshëm, njerëz të mrekullueshëm, ushqimi mrekullueshëm, çmimet e mrekullueshme, krejt mirë. Rikthimi i qarkullimit në rrugën Durrës-Kukës nëpërmjet tunelit vjen pas një ndërprerje prej 7 muajsh. Të dy tunelet janë të gjatë secili nga 5.6 kilometra, të gjerë 13 metra dhe 10 metra të lartë. Të katërta korsitë e rrugës nga Rrësheni në Kalimash kanë përfunduar tërësisht, ndërsa edhe pak kohë ndajnë nga hapja e tunelit tjetër në muajin shtator. Do të vjen të flasim për tjera informacione të ditës. Parlamenti Europian i kërkon si qeverisë ashtu edhe opozitës shqiptare të zgjidhin vetë ngërçin politik të krijuar e megjithatë këmbgul që zgjidhja të vijë sipas kushtetutës së vendit. Në një deklaratë të përbashkët, kreu Partive Popullore Europiane Joseph Daul dhe presidenti socialdemokratëve Martin Schulz shprehen se opozita duhet të vijojë qëndrimin e saj në parlament dhe njëkohësisht të bashkëpunojë me majorancën për realizimin e një reforme për zgjedhjet e ardhshme. Dy forcat më të mëdha politike në Parlamentin Europian i kanë bërë thirrje opozitës socialiste dhe qeverisë shqiptare të gjejnë vetë zgjidhjen për ngërçin politik në vend, në mënyrë transparente dhe në përputhje të plotë me kushtetutën. Nëpërmjet një deklarate të përbashkët për shtyp, kryetari i grupit të Partive Popullore Europiane Joseph Daul dhe presidenti socialdemokratëve në PE Martin Schulz shprehin keqardhje që deri më tani, pavarësisht iniciativës lehtësuese të ndërmarrë prej tyre, dy palët politike në Shqipëri nuk kanë kapërcyer dot dallimet mes tyre. Është përgjegjësia e dy palëve, thuhet në deklaratë, që të gjendet menjëherë një zgjidhje, e cila duhet të jetë në respekt të kushtetutës dhe që të përbëjë bazën për ecjen përpara të vendit drejt rrugës për në Bashkimin Evropian.
Schulz dhe Dol përshëndesin kthimin e opozitës socialiste në parlament dhe i kërkojnë asaj që të qëndrojë atje dhe të vazhdoj punën. Ndër të tjera, dy palëve i kërkohet edhe që të punojnë së bashku me qëllim realizimin e një reforme elektorale për zgjedhjet e ardhshme. Deklarata në fjalë ka mbështetjen e institucioneve të tjera europiane dhe është shtysa e radhës e Brukselit dhe Strasburgut për lidershipin politik shqiptar në zgjidhjen e situatës politike në Shqipëri. Franca rikonfirmon mbështetjen pa rezerva për proceset integruese të Shqipërisë. Një qendrim i Parisit i bazuar në vlerësimet për reformat politike, ekonomike dhe ushtarake, një qendrim i cili është theksuar edhe gjatë takimit që ministri i mbrojtjes Arbeni Mami ka zhvilluar në Paris me homologun e tij francez Hervé Morin. Ndjekim raportin. E parë shpeshherë si skeptike e planit të zgjerimit të Bashkimit Europian, Franca po shndrohet në mbështetje kryesore të këtij projekti. Për sa i përket Shqipërisë, Parisi po konfirmon një përkrahje pa rezerva. A është ky një ndryshim i politikës së Pallatit të Elizes ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor? Ministri i mbrojtjes Arbeni Mami e hedh poshtë këtë tezë dhe jep një tjetër vlerësim. Pas një takimi zyrtar që zhvilloi në Paris me homologun e tij francez Hervé Morin, Mami thotë se Franca po mbështet të gjitha ato vende e qeveri tek të cilat vlerëson dhe beson se po i kryen me seriozitet reformat e kërkuara për të qenë pjesë e familjes së madhe europiane. Ishte një takim i shkëlqyer. E falenderova për gjithë mbështetjen që i ka dhënë qeveria franceze Shqipërisë për hyrjen në NATO dhe ato që po jep aktualisht për integrimet në BE, qoftë për vizat, qoftë për statusin e kandidatit. Gjeta një mbështetje të plot pa asnjë lloj hezitimi nga ministri francez për të mbështetur me çfarë do dhe si do forcat tona të armatosura. Sigurisht që kjo është preje, sikurse edhe më theksua, e vlerësimit që kanë për qeverinë shqiptare, për përpjekjet serioze që bën qeveria shqiptare për ta transformuar vendin politikisht, ekonomikisht në fushën ushtarake e tjerë, sikurse edhe vlerësim i rolit të shumë të rëndësishëm që luan Shqipëria lidhur me gjithë rajonin. Franca ka qenë një fuqi europiane që ka lozur një rol të veçantë për ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë, për mbështetjen pa rezerva në mënyrë aktive madje të Shqipërisë për antarësimin në NATO. Si për ta përforcuar këtë përkrahje, ishte edhe lënia mënjane e protokollit nga ministri Morin teksa shoqëroi deri në dalje të dikasterit që drejton homologun Mami. Bashkëpunimi mes Francës e Shqipërisë po shtrihet tashmë edhe në çështjen e sigurisë, si dy vende anëtare të Aleancës Veriatlantike. Kryefjala e sigurisë sot mbetet teknologjia. Çdo vend po kërkon të perfeksionojë pajisjet e forcave të armatosura. Mundësitë, pavarësisht krizës financiare botërore, nuk mungojnë. E dëshmoi këtë dhe hapja në Paris me 14 qershor e panajirit më të madh në botë për mjetet ushtarake Tok Air, salon Eurosatori, ku morën pjesë përfaqësues të mbi 60 vendeve të interesuara në transformimin e forcave të armatosura e me qindra kompani nga gjithë bota. Një shans ky edhe për forcat armatosura shqiptare, të cilat janë në proces modernizimi. Ky është një shans për të parë industritë kryesore europiane, por edhe ato amerikane së bashku për të kuptuar, për të krahasuar. Dhe sigurisht vendimet që do të merren nuk janë vendime që do të merren me shpejtësi, do të kenë një kohë gjatë për të menduar, do të na duhet së pari të rishikojmë strategjikisht çfarë na duhet, çfarë i shërben vendit dhe ai investim që do të bëjmë të jetë i vlefshëm për vendin dhe për aleancën. Por kemi parë produkte të mrekullueshme, sigurisht që sot produktet ecin me shpejtësi. Gjithsesi, në analizë të fundit, problemi themelor i një ushtrie është personeli dhe kualifikimi i atij personeli, sepse çfarëdo lloj produkti të blesh, po nuk pate personelin i cili është i kualifikuar për atë produkt, nuk e përdor dot. Kështu që përqendrimi jonë është tek kapacitetet e personelit. Ministri Mami gjithashtu vizitoi dhe Eurocopter në Marseille, ku po prodhohet helikopteri i parë Cougar Alp 001 për Shqipërinë, që do të përdoret për emergjenca civile dhe evakuim mjekësor dhe është i pari një serie prej 5 helikopterësh. Tema e sigurisë ishte edhe në fokusin e takimit të ministrave të mbrojtjes së NATO-s të zhvilluar në Bruksel me 10 dhe 11 qershor, ku morën pjesë edhe Mami e Morin. Theksi në punimet e këtij takimi u vu në procesin e tranzicionit në Afganistan, veçanërisht në termat e trajnimit të forcave afgane të sigurisë. Rideklaruan kapacitetet që kemi, jemi nga kontributorët më serioz në këtë operacion, në ISAF. Ne do të dërgojmë atje disa trupa speciale, 45 ushtarak, që është një kontribut serioz në një zonë të vështirë dhe për cilë po përgatitemi shumë fort. Ashtu po të dërgojmë edhe
trajnues për policin, nga policia e shtetit, trajnues për ushtrim nga ushtria. Fundi i vitit do të na gjejnë me rreth 350, gati 350 ushtarak në Afganistan. Një pozicionim i qartë dhe pa ekujvoke e Shqipërisë për krah aleancës edhe në këtë mision për vetë faktin, siç thekson ministri Mami, sepse Shqipëria i ka kapacitetet për t'u përgjigjur kërkesave të NATO-s. Përse takon politikës së ditës, socialistët do të votojnë në kuvend kundër votimit të hapur për dekretet e presidentit të Republikës për antar të gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë. Grupi parlamentar socialist, i mbledhur në mesditë, ka marrë vendimin për të ngritur kartonat e kuq për ndryshimet e rregullores që pritet të kalojnë në seancë plenare të sejntes. Propozimi për ndryshimet e rregullore së kuvendit në pikën ku parashikohet votimi për dekretet e kreut të Republikës u bë nga një grup deputetësh demokrat me argumentimin se duke patur një votim të hapur për dekretet, përzgjedhja e kandidaturave për gjykatën e lartë dhe gjykatën kushtetuese do të jetë më transparente. Sipas socialistëve, kryetari i maxhorancës me votimin e hapur kërkon të kontrollojë votat e të zgjedhurve demokrat. Ndërkohë, në një komunikim me mediat, zëdhënësia e Partisë Demokratike Erlam Hilli është shprehur se Edi Rama do t'jap llogari për çdo qindark që ka vjedhur qytetarëve të Tiranës. Këto ditë Edvin Kristaj Shkriza dhe pinjollët e bllokut u kapën me presh në duar pasi kanë vjedhur dhe shpërdoruar taksat e qytetarëve të Tiranës për të paguar mitingash, për të paguar ujin dhe ushqimet e kampingut 19 ditor para kryeministrisë, apo shpifje dhe deklaratat raciste kundër shqiptarëve, ndërkohë që nga ana tjetër keqpërdorin mediat e lira të vendit me dokumentat falsifikuara, në të cilat njeriu që jeton dhe është i mbrojtur vetëm nga kulti i armikut, nxori dhe ish kryetarin e Partisë Socialiste si sekretar të Partisë Demokratike. Edvin 2K apo shoku kryetar Kutia, i rrethuar nga një grup lakejsh që bërtasin çdo ditë, fluturon kryetari, nxjerr para shqiptarëve çdo ditë fytyrën e tij për një mashtruesi ordinere të paskrupullt, duke fabrikuar shpifje dhe trillime të denja vetëm nga mendjet halucinante në spitalet psikiatrike. Partia Demokratike i deklaron Edvin Kristaj Shkrizës se do t'japësh llogari për çdo qindark që i ke grabitur qytetarëve të Tiranës dhe se të gjitha mekanizmat ligjore do të përdoren për të dhënë përgjigjen që ti meriton si shtyllë kryesore e korrupsionit në Shqipëri. 3 muaj pas vizitës historike në Preshev, zëvendës kryeministri dhe njëherëzi ministri i jashtëm Ilir Meta e mbajti premtimin e bërë atje për të sjellë për pushimet në verore në Shqipëri nxënësit më të dalluar në mësime në këtë komunë. Andaj në Ministrinë e Jashtme është organizuar një ceremoni. Mysafir të veçantë kanë qenë nxënës serb dhe shqiptar dhe vetë zëvendës kryeministri ka pranuar se janë më të rrallët që ka pritur ndonjëherë në institucionin që drejton. Fëmijët që do dalin më mirë me mësime këtë vit nga kjo komunë, pavarësisht nga përkatësia etnike, do të jenë ftuarit e qeverisë shqiptare për të kaluar një javë pushime në vendet më të bukura të Shqipërisë. 3 muaj pas vizitës së tij në luginën e Preshevës, zëvendës kryeministri Ilir Meta, njëherëzi dhe ministri i jashtëm, ka mbajtur premtimin e dhënë përpara kreut të kësaj komune Ragmi Mustafa, duke mirëpritur nxënësit më të mirë të kësaj zone, pavarësisht nga përkatësia etnike në një ceremoni të organizuar për nder të tyre. Ndajeni mysafirët më të rëndësishëm paktën para që kosa unë kam qenë në këtë ministri që keni ardhur, sepse jepni dhe mesazhin më të fuqishëm për të ardhmen e këtij rajoni dhe unë shpresoj që ju gjatë këtyre ditëve të njihni më shumë Shqipërinë, të njihni më shumë dhe të shihoni bukuritë e saj, por edhe vendet më historike dhe jam i bindur se në të ardhmen Shqipëria do të jetë një destinacion shumë i rëndësishëm për të gjithë ju, për të kaluar pushimet, por njëkohësisht edhe për shumë tjerë, edhe për të vijuar me studimet e larta. Në emër të gjithë nxënësve të pranishëm dhe anësimtarëve kryesor, ju falenderoj për zëvendësisht. Zotëri zëvendës kryeministër, ju i keni dhënë kurajo edhe i keni inspiruar të gjithë nxënësit që të vazhdojnë të mësojnë, sepse një ditë puna e tyre do të shpërblet nëse si e jona. Kështu që falenderoj. I htjela bih da se zahvalim što uopšte možemo da upoznamo vašu državu, Albaniju. Dëshiroj që ta vizitojmë dhe ta njohim edhe ne Shqipërinë. Zahvaljujem se u ime naše opštine i naše škole Sveti Sava Bujanovci. Ju falenderojmë në emër të komunës tonë dhe shkollës së mesme Sveti Sava.
Gjatë fjalës së tij përpara nxënësve dhe mësuesve që i shoqëronin në këtë tur pushimi, shefi i diplomacisë cilësoi tepër pozitive zhvillimet më të fundit të ndodhura në komunën e Preshevës, pas krijimit të Këshillit Nacional për Shqiptarët. Sipas tij, kjo strukturë e re është një mundësi më e madhe që u jepet shqiptarëve për të afirmuar të drejtat e tyre. Vetëm pak kohë më parë, zëvendës kryeministri Meta vizitoi komunën e Preshevës dhe atë të Bujanovcit. Vizitë kjo që u cilësua nga autoritetet vendase historike, pasi ishte i vetmi zyrtar i shtetit shqiptar që shkeli në këtë troje pas afro një shekulli. E lëm pas atmosferën e botrorit dhe flasim për vendimin e radhës të Këshillit të Ministrave. Të gjithë institucionet shtetërore qendrore dhe ato në varësi do të kenë mundësinë ta zgjedhin tashmë vetë bankën ku do të kryejnë pagesën për punonjësit e tyre dhe njëherësi do të kenë mundësinë të kryejnë vetë transaksionet e nevojshme. Vendimi që u mor në Këshillin e Ministrave ka për qëllim mirëpërdorimin e fondeve publike, sigurimin e integritetit dhe transparencës në procedurat e përzgjedhjes së bankës, si dhe uljen e kostos së shërbimeve bankare për punonjësit. Ndërkohë përcaktuar që marrëveshjet ndërmjet institucionit dhe bankës të jenë vjetore, me të drejtë përsëritjeje, si dhe procesi përzgjedhjes së bankës të referohet rregullave të vendosura nga ligji për ankandin publik nëpërmjet një komisioni të caktuar nga titullari i institucionit. Teksa përjetojmë të ditë të nxehta në Shqipëri, ngjarjen e pabesueshme Francat përfshihet nga një mot i keq me shira të ndiqni pamjet në vijim, dhjetra të vdekur e të zhdukur, përmbytje të cilat kanë bërë që autoritetet të angazhojnë si forcat e ushtrisë ato edhe të ndërhyrjes së shpejtë. Ndjekim pamjet. 11 të vdekur dhe disa të zhdukur. Është ky bilanci paraprak nga përmbytjet që kanë përfshirë rajonin e Varit në lindje të Marsejes në Francë. Si të shihet edhe nga pamjet, situata është shqetësuese dhe në orët që vijnë nuk pritet të ndryshojë. Autoritetet kanë angazhuar 1000 forca të ndihmës së shpejtë, helikopter dhe zjarr fikse. Deri tani janë evakuuar qindra persona, të cilët janë strehuar përkohësisht nëpër shkolla dhe institucione lokale. Më shumë se 175.000 banesa në këtë zonë kanë mbetur pa energji elektrike. Këto përmbytje nuk janë parë prej vitesh. E njëjta situatë përfshiu edhe muajin e kaluar pjesën lindore të Europës, duke shkaktuar 16 viktima në Poloni dhe Bullgari. Të dirikthemi ngjarjes së dhimbshme të një dite më parë, ju kemi informuar se aktori shqiptar me famë botrore Bekim Femiu humbi jetën. Mediat serbe kanë pohuar se tashmë bëhet fjalë për një vetvrasje. Madje Femiu ndodhej në shtëpi me gruan dhe të birin kur e ka kryer këtë akt. Ai ka lënë në amanet që trupi t'i dërgohet në krematorium dhe hiri t'i derdhet në Bistric në Prizren. Si généreuse ne peut être qu'un sauvage. Bekim Fehmiu ishte me gruan dhe djalin Helidoni në banesë kur bëri vetvrasje. Të paktën kështu pretendon gazeta Beograдаste Novosti. Sipas saj rreth orës 15:30 ai thjesht u largua nga dhoma ku ishte me familjen dhe qelloi veten në dhomën tjetër. Familjarët vrapuan dhe thirrën policinë ndihmën e shpejtë, por ardha e tyre ishte e kotë. Sipas Novostit, Fehmiu kishte probleme shëndetësore, 4 muaj më parë i shpëtoi një sulmi në zemër, ndërsa kishte gjendje të keqe shpirtërore, prandaj edhe dilte shumë pak nga banesa. Ai vinte çdo qershor në Prishtinë për të qëndruar gjatë tërverës. Ky është këndi ku pinte kafe rregullisht sa ishte në kryeqytetin kosovar. E kjo tavolinë për 7 ditë do të jetë në dispozicion të adhuruesve që duan të nënshkruajnë në librin e zis që i kushtohet atij. Në kineman ABC po ashtu do të mbahet edhe një mbledhje komemorative e vetmja e tillë për humbjen e aktorit. Por të gjitha detajet madje edhe data varen nga ardha në Beograd e djalit të tij, Uliksit, që është në Amerikë. Bezohet se Fehmiu ka lënë 2 letrat, në njërin prej të cilave ka kërkuar që trupi i tij të krematohet dhe që hiri i tij të hedhet në lumin Bistric në Prizren. Këshilli organizativ i përbën nga zyrtarët e kinemas, qendrës kinematografike, teatrit dhe Ministrisë së Kulturës, thonë se presidenti do të shpall ditëzie në ditën kur hiri i tij të arrijë në Kosovë. E në ndërkohë teatri kombëtar mban 7 ditëzie, duke ndezur 74 qirinj çdo natë.
Jo humbje e madhe, një nderim për këtë figurë të rëndësishme, për këtë kujtim që do jetoj gjatë. Të nderuar teleshikues, ne do të ndajemi këtu me edicionin qendror të lajmeve në televizionin Klan. Jeni njohur me ngjarjet kryesore të kësaj dite nga vendi e nga bota, po keni një tjetër mundësi duke klikuar në faqen tonë zyrtare në internet tvklan.al, ku na gjeni 24 orë live online në të gjitha programacionet e televizionit tonë. Takimi radhës me departamentin e lajmeve në orën 22 dhe menjëherë më pas Blendi Fevziu në opinion risjell atmosferën e botrorit Afrike e Jugut 2010. Shikim të këndshëm, bashkë më në pafshim.